Përshëndetje të nderuar miq, përshëndetje të dashur ndjekës të kanalit Monitor TV. Ja ku jemi sot sërish së bashku për të komentuar një moment që në fakt ka bërë një ehon të madhe në rrjetet sociale, një bisedë që Egli Tako ka bërë me Loredanën. Egli dhe Loredana natën e mbrëmshme kanë qenë të shtrira në krevat të Loredanës dhe kanë biseduar për marrëdhëniet e tyre të dështuara. Kanë biseduar për Gjestin dhe për Jozin. Loredana thonte që unë kam shkelur babain tim, kam shkelur fjalën e babait vetëm e vetëm për të qenë me Jozin dhe Jozi këtë gjë nuk e vlerësoi, por e shoh që nuk po ndërton diçka tjetër në raport me Olën. Ndërsa në këtë rast, Egli thonte që edhe unë kam bërë po të njëjtën gjë. Tani gjatë bisedës, Egli thonte që familja ime, prindërit e mi nuk e duan Gjestin. Do me thënë, kjo është një lloj informacioni nga jashtë që erdhi brenda në shtëpi. Dhe Loredana u dëgjua duke ja thënë që shumë bukur të paktën ti e din që familjarët e tu nuk e duan Gjestin dhe nuk do ta bësh gabimin, ndërsa tek unë është situata e koklavitur. Tani, videoja është bërë virale në rrjetet sociale, në TikTok, ku fansat e Gjestit e kanë publikuar këtë video, ku Egli thuhet që jep informacion nga jashtë duke thënë që familjarët e mi, do me thënë e thot me përshpëritje, nuk e duan Gjestin. Motra e Eglit në momentin kur hyri në Big Brother u mundua që t'i jep Eglit një mbështetje të madhe dhe t'i tregon që Egli të shpreh njeriu që është. Është më se normale që prindërit e Eglit të jenë kundër kësaj marrëdhënie, sepse sipas tyre dhe në atë situatë që Egli arriti, normalisht që ato të gjithën këtë barën ja lën Gjestit, edhe prandaj Gjesti në shumicën e rasteve i thot Eglit që ti ke hyrë në shtëpi për të pastruar imazhin tënd, edhe duash këtë gjën të mangulish mua, do me thënë në fjalorin e Gjestit, që Gjesti e përdorën këtë fjalorin në shtëpi. Unë me sa e di, Ledioni natën që Egli ka hyrë në Big Brother, i ka pas thënë që kujdes me informacione që do të çosh nga jashtë. Ne tashmë të gjithë jemi të bindur që dhe të gjithë e dim që familjarët e Eglit nuk e duan Gjestin dhe normalisht janë kundër Gjestit sepse Gjesti, si me thënë, si pas tyre, ka luajtur me vajzën e tyre. Për mendimin tim Gjesti nuk ka luajtur, por thjesht nuk e ndau situatën, duheshte ta mbyllën situatën dhe duheshte edhe Eglin talent të lirë, se tani sado që të thot Gjesti që unë nuk kam dhënë iniciale tek Egli për një ndjesi dashurie, kjo gjë nuk është e vërtet. Egli mbrëm këtë bisedën e bënte me Loredanën, tani do shohim ato ta nxjerrin të shtunën në Prime dhe ta komentojnë si informacion nga jashtë. Egli nuk mundet të përdorin informacione nga jashtë, por në Big Brother informacion solli Jozi dhe vllau i madh nuk mori asnjë lloj reagimi. Do me thënë duke përmendur Xhenetën me Gertën, sepse Xheneta nuk e njihte Gertën. Do me thënë Gerta nuk e njihte Xhenetën derisa hyri në Big Brother Xheneta dhe ngjarje të tjera. Si e komentoni ju këtë video, e cila nuk është publikuar në Instagramin e Big Brotherit apo në YouTube, por është në TikTok, është bërë virale ku Egli dhe Loredana po bisedojnë për prindërit e tyre që nuk i duan djemtë që ato i duan apo i kanë dashur.